Uriha pas një muaji dhat pas interesimit shumë të madh. Ekspozita e quajtur Ngjyrat e Shpirtit ka 30 piktura të realizuara nga gra të përdhunuara gjatë luftës në Kosovë. E qëllimi këtij organizimi është që të mbijetuarat e dhunës seksuale të shprehin veten lirshëm pa paragjykimet me të cilat përballen zakonisht. Veçanta e kësaj rihapje, përveç pasurimit të koleksionit me veprat e reja që janë punuar në ndërkohë, është edhe fakti që është ekspozuar në Muzeun e Kosovës dhe është krahas ekspozitës së përhershme që shfaq objektet të ngjarjeve të vitit 98-99, marr parasysh që dhuna seksuale ndërlidhur me konfliktin rrallëherë përmendet mes ngjarjeve historike dhe krimeve që ushtrohen. Këtu tha se të gjitha mjetet e grumbulluara do të dhurohen për të mbijetuarat e dhunës seksual. Ekspozita Ngjyrat e Shpirtit do të qëndrojë hapur deri më 18 dhjetor.